Përshëndetje njerëz, unë jam Arizoni, unë jam Arnold TV. Edhe jena me Arnoldin që do, ku para... Për vitë ri, jena kon bashkë me Arnoldin edhe me Dardin. Po. Edhe me Tikin jena konin në rrugu. Ku e kena bëjtë një challenge bashkë me Dardin edhe me Nolin. Më sa vendesa dhe... Me Monte. I kom shkatë rrugu apëtin. Për Nolin ka thonë, me, është qim, normal, mal. Kom me të mujtë. Qa që nga alon përshime në Sarand, sot është dita e mërand, më thonë, njëse këna me shku, po dhe njëse këna fëshemi. Qa du më thonë, me Nolin e vendosëm që shëpa në ditull, challenge me dë njëra. Ku? Dë njëra e komune, dë Nolin. Pijet nuk janë pjesë e challenge, pije pinë sot dush, a fëshem njëna pasalot. Po, përshem, po, vajtëta. Njëzikëta, adin të më thonë vishnjë me salota ka punë. Ska lidhe, okej. Ku, challenge është kush e hanë ma shpejt, që e fiton, dënim nuk po bojmë, së është vendi për dënim, nuk është momenti për dënim, thjesht në challenge kush fiton, që e është maj mjeri. Edhe për më toke, cëkëm që ka me shtu për pës? Pesh miro. Miro, a? Miro. Pini që ti në thajtë sa më nërë që kemi fitu? Po du me e krejt ato kësa kom fëqia, okay. Dhe mësë më dërzu heq, edhe pini që ti në thajtë, jëm të 6.57 që jëmë të 7 që më i me vitu. Okej. Sëta nga merë kërgjër tjetër, pëz më janë një challenge. Kështë është. Një. Ja, ja, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Do, va. Ja, një zikë në ongër në datë të qera. Po së kam qere që kjo e mund. Zyshe të dash pa më fet. Po, jo pa mirësht. Dhe zhvrumë këna ma. Logarit e dënerë që këto ha. Shkoj me dytën. Me tretën. Shka, kom ku pak ma shumë me qelës. Nisë i dejnë dhejtë dhe në dëshë. Shka në pak t'ja fëz një gjumë. Në gjenja ma e furë të është kur... E të në që ki këmë vitu. Në gjenja ma e keqër kur e të në që i e komplet lëst. Nëll. Me në valë që i kënë të shtarë pak ma i... A shë punë? Kështë i e pak ma i rëmë kënë të shtarë? A shë po vjenë gjëna po të... Kërë është king i challenge, apë dhe... Për ta shë me hu kjo, apë dhe... Që shë mu king i challenge, apë... Që da mi ka zhu drejtë... Që shë të këmë... A dhe më po më vjenë fort i nasë, se ta shë më pëllim... Kësë do më ndërzuk vesh... A në që më gathë më zga mire... Që, du mja bon, a bon mja bon një pytje këtë me. Po? Krejt dhe pjyves, krejt që janë i mësë arën një krejt. Nëse asë një video s'keni komentu, dykur s'ka da është me komentu t'i shka, që të video krejt komentoni, a është për me bo edhe
një vit i tjetër me bot challenge-në me këta, qështu me donera ose diçka tjetër, ama ushim real. Jo sa vendesa, pop keka, sa... Gjo është gjë! Po, donera po, abden, nëse vupet. Një challenge real, jo ose vendesa. Qa është një se vendesa? Po, unë jem të thonë të donera ose diçka tjetër, real e ke unë e përpranoj, po nëse vupet. Dallo. A jeni ju për me po edhe një herë një video për tretën herë treta vërteta. Mu po 2-1 nesër, nesër vetëm sfiton, po e, nesër vitoj 2-1 tani do të katërtën. Po dhe më map shancën e fundit që unë me mujt për dytën herë. Pisupës deri në mbyftë. Mhm. Çy. Veç apo ninja. Shkruani në komente. Edhe bombardoni me like-a nëse bën, ti lutem. Që më me shfar zemrën full, është jom qijor se kusim kusim ka ha dhe se së ka ma vruhet edhe vrejt në qëks. Dynjë e bashkoj. Ty a lot dyti që kini. Ani, nëse në të tishmë se jemi uje u zhurë thatësht. Ku, ku. Ta që, a e kështë bon nëse këta thëjnë komente, nëse bon një mi komente që po duhet me bo. Min 1000 komente dhe min 5000 like-a. Ej, që më tani atë like, atë në dërën e një zamë. Në vishë të api kome në parë. Se që një që një një ojetoj mërtim që ta, a i ka se keza. Tom, rri me humbi e këse, fitoria. Që gjimë, mërë? Se o djekë. Se o djekë. Njerës. Oj, me. Amo. Po kujo, a? Shut the fuck up. Edhe, e bërë me thonë edhe diçka. Po falë, për i... Une, dhe më dhëmë që këtë thamë fillim, nuk ka dënim. Une nuk dhe shtamë i kalzu, une du me bu një dënim special për këtë video. A dhe me një rizu, a rizone a jo, është problemi tina, une dënimi du me bu. Dënimi është komu gjytë nëjë. Qëtash? Ja, ja, më të gjuhi. Ba, pa. Ja, ja. Pa, pa. Që me që të isha me shtim të zhënë. Edhe ja, ja, me cefën e lëhat me të bërë që atë du. A, a, a. A, vëtën. Ska dënim. Me bo një... Dënim. Po, dënimi... Dënimi. Dënimi okejt. Ha? Dënimi okejt. Ja, ja, më sikër, më zhërë lakë pa ndollat. Jo, më në shpar. Më nuk më pas me bojë dënim, a, vëtën. Për të më pas me bojë dënim. A, ne? Po të di, a? Po ti më ke thonë më se bës? Ja, ja, më se bës, kjo është edhe pjesë e vlogit, më se bës. Mire, kje, po, është pjesë e vlogit. Më që vojnë kështu? Ti një rëf. Dhe një vinë e bona, une. Dënimi në voni, se ka upi challenge. A ke një asu i? Ja, më shpat, nërë. Për ho. Që është bëshemi? Hajdoj pa më poshtër. Ju këm hiu të bera u rrën. Kujna e mërmaja që mund të më mujtë? Për të ka të kam dënirë në parë. Kujna e mërmaja që mund të më mujtë? Të të më shkru në dhe shtyjë më një challenge. Edhe njerë s'kom që me full, të nulli ko gjëtë video të mjerë në gjërua, mundi me hiu në description e keni me apo subscribe edhe mi po video që ka mi qitë rren. Edhe Instagramin e ka Arnold.zeksyle. Edhe unë e kam Arizon Re oficial. Kështu që njerës, që kjo ke vedere zotit. Nëse e në këtë kanal, bërë në like and subscribe, bërë në PSL Dream. Ti. Bërë në PSL Ekim, tonë dhe në falimderit shumë që gjithë video. Që ime e ndjë edhe. Peace.